Nuk do t'a besoni, lukun e ri të me vlan shabës. A i kërkon të bëhet me pa tjetër shumë i bukur për këtë sezon të ri që do të njësë së shpeti për të. A i nuk e ka herën e parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E di shumë mirë të menaxhoj situatën dhe gjithashtu të bëj për vete vajzat në këtë program. Vitin e shkuar, a i pati dy konkurente që luftonin për dashurinë e tij, por të shohim nëse këtë vit me vlani do të arrijë të bëj për vete ndonjërën nga vajzat të ulura në ato karrike dhe gjithashtu për më tepër të ketë dashurinë e jetës së tij në krah. Kjo që është edhe pikësynimi i tij i hyrjes në emisionin e dashurisë.